Mysafirin e pare priti në orën 10 paradite. Biseda me emisarin special evropian për dialogun Miroslav Lajçak i la radhën takimit me ambasadorin e SBA-s në Beograd Christopher Hill. Pas më shumë se 2 ore takimin e tretë, presidenti serb Aleksandar Vučić e pati me gazetarët para të cilëve shkurt tregoi kryetemën e diskutimeve, dialogun me Republikën e Kosovës, megjithse vëmendjen e ka diku tjetër. Në vend të normalizimit, Vučić pretendon se serbët e Kosovës, kryesisht ata në veri, po persekutohen duke marrë shkas mbylljen e komunave paralele. Kur i zhduk një 5800 vende pune dhe qytetarët, më nuk mund as të kurrëzohen e as të divorcohen, nuk mund të pajisen me certifikata në rast të vdekjes së nënës, babait apo fëmijës, dhe nuk mund të bëjnë gjë që secili në botën moderne e bën vetëm falë veprimeve ilegale e kriminale të Albin Kurtit, të cilat nga Evropa dhe Quinti janë dënuar vetëm me fjalë. Kësaj, presidenti serb do të japë përgjigje më së largu pas 3 dita. Gjatë 72 orëve të ardhshme, do t'i adresohemi publikut dhe do të kumtojmë atë që Serbia do dhe çfarë pret. Se kjo që e natyra e bisedës u konfirmua edhe në kumtesën e Lajçakut, edhe pse si pas ndërmjetësit këto çështje duhet të zgjidhur në dialog. Takimi radhës do të zhvillohet në nivel krye negociatorësh për gaditjet për të cilin. Emisari Slovak i nisi me takimet në Prishtinë të premten.